Forumi Rinor Islam në bashkëpunim me Shoqatën Edukative Vllaznia me rastin e festës së Fitr Bajramit organizojnë koncert me ilahi, me ilahistët e njohur si Egzon Ibrahimi, Xhemail Nuhiu, Sabatin Nuhiu, Avdush Krosa, Avni Nebiu, Mendu Alajbek dhe Furkan Januzi. Koncerti do të mbahet në sheshin e qytetit në Kumanov me fillim në ora 21:30 gjatë ditës së shtunë.